Faleminderit zoti kryetar, mirë se u gje. Mirë se u gje, zonja dhe zotri, vlezë dhe motra, demokratë dhe demokratë peqinit. Faleminderit nga zemra. Faleminderit. Për këtë mikpritje ka ishtë ngro. Ndonë se një moment dramatik për vendin, vi këtu me zemrën e mbushur plot të kjo shohë bashk, të kjo shohë me kokat lartë, e të vendosur si që keni qenë, jo vetëm gjatë muajve të fushatës, po për vite e vite me radhë. Ju, demokratët e peqinit, në qarkun e Elbasanit, qarkun e vendosur në thepin e artillerisë, se njeriut më të rryën Shqipëri pas e Tiranës, krye kriminelit Taulant Balla dhe kriminelve ti, ju jeni përballur këtu për vite me radhë me vështirësit pa numërta, njësoj si demokratët anëmban Elbasanit dhe Shqipërisë, por akoma më shumë këtu në Peqin, shumë kush në vendin tuaj. Do të kishte lënë betejën për gjysmë. Do ishte dorëzuar, do ishte larguar, apo do kishte qëndruar me njanë. Unë e di që presionet nda jush kanë qenë jo dy fishta, po të shumë fishta, të gjitha formave dhe mënyrave. Ndaj, jam 10 fish krenar, që këtë betej pa shembull 30 vjeçare, demokratet dhe demokratet e Peqinit, shpirtin e pafyshëm të të cilve e përfaqësoni ju në këtë sallë, e përfaqësoni jo thjesht me praninë tuaj, e përfaqësoni jo thjesht me qëndrimin tuaj dinjitos, po e përfaqësoni mbi të gjitha me rezultatin. Me rezultatin e marrë përkundër makinerisë shtetërore, me rezultatin e korrur përkundër veprimtarisë së përditshme e të përnatshme të Taulant Ballës dhe kriminalëve të tij, ndaj e para dhe kryesoria që duhet të shpreh para jush është mirënjohja pa kufi për sakrificën e gjithë secilit prej jush këtu në këtë sallë dhe qindra e mira demokratëve të tjerë të Peqinit, e mira të tjerëve që zgjodhen t'ju ndjekin këtë betejë e të votojnë Partinë Demokratike të Shqipërisë. Por pa diskutim, vëllezër dhe motra, këtë sakrificë, ne, ju, Partia Demokratike, unë, nuk e kemi bërë për veten tonë, se kemi bërë për karriket tona. Për kundrazi, shumë e lehtë duket rruga tjetër, rruga e dorëzimit, apo e rrokjes, dorës djersitur me shukun e parave që ka dalë nga xhepat e vjedhur të banorëve të Peqinit e gjithë Shqipërisë. Ne kishim dhe kemi mbi vete shpresën e banorëve të Peqinit, Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë për ndryshim. Shpresën që e kam parë të ndizej si dritë në bebet e syve të çdo banorit të Peqinit që takoja, në ferma, në sera, në shtëpitë e tyre, në supermarketet e tyre, bashkë me ju. Kjo nuk erdhi thjesht dhe vetëm për shkak këtij bashkimi të jashtëzakonshëm që se për çau dot asgjë dhe askush këtu në Peqin, në Elbasan dhe në gjithë Shqipërinë. Por mbi të gjitha, miqtë e mi, shqiptarët, si kudon anëmban vendit, e në veçanti në Peqin, vendosën për kundër masakrës zgjedhore, për kundër harbutrisë, së horrave të Taulant Ballës me shok, vendosën të ndryshonin, vendosën të ndiqnin Partinë Demokratike në rrugën për ndryshim, sepse ne kishim kohë që jepnim prova se në këtë betejë nuk ishim futur për veten tonë. Nuk ishim futur si agallarët e rinj për të zaptuar çat mundëshim publike dhe private e pastaj për ta ndarë si kothere e për t'ua hedhur në fytyrë bashkëqytetarëve si mëshirë. Përkundrazi, ne ishim futur këtë betejë ashtu siç i futëm vitin 1990 dhe vitin 1991 pikrisht për të rikthyer dinjitetin e nëpërkëmbur njerëzve. Për t'u dhënë çdo kujt mundësinë dhe shansin ndihet Zot në shtëpinë e vet. Por t'i dhënë të gjithëve mundësinë për të përfituar nga pasuritë e jashtëzakonshme të këtij vendi dhe jo vetëm një grushtë njerëzish. Ka një dhe vetëm një arsye pse Partia Demokratike e Shqipërisë, e cila është përballur këto 30 vite siç e dinë themeluesit e qendrestarët mes jush,
me shumë sfida, vazhdon, jo thjesht qëndroj, po të mbetet, jo thjesht alternativa e vetme, forca e vetme, por forca më e madhe, morale, politike para shqiptarve. Dhe kjo arsye është sepse ne kur si kemi tradhtuar shqiptarët për interesin ton. Përkundrazi, ne kemi sakrifikuar interesat tona për hir të shqiptarëve, duke përfshirë dhe mbetejat e 2019-s. Dhe më parë, i kemi sakrifikuar sepse kemi lindur si një familje politike për vendin, për demokracinë. Edhe në kohë kur askush nuk e dinte tamam se çdo të thoshte demokraci. Sot ne e dim se çfarë do të thotë demokraci. E di dhe një fëmijë i vogël që demokraci do të thotë vullneti shumicës. E pra 25 prilli nuk ka lidhje me demokracinë. Me 25 prill, shumica ka vendosur ndryshimin dhe një pakic i është mbi vendosur me mekanizmin më pervers, më gjigant dhe më ku do të shtrirë të shkrirjes partisë me shtetin, si që thotë raport jo se bëjë odirit, dhe të bashkëpunimin me kartelet e drogës dhe bandat e krimit organizuar. Kjo nuk është demokraci. Ndaj dhe barra që kishim bisupe, barra e ndryshimit, flakadani shpresës që ndezëm anemban Shqipërisë për të ndryshim me një fushat mrekullueshme dhe një program konkret. Nuk është sot barra vetme që ne mbajmë bisupe. Sepse me 25 prillin Shqipëri përkohësisht nuk është ndalur vetëm ndryshimi, por ka rënë dhe demokracia. Në këtë moment e errët që ka shënuar fatin e shumë kombeve, në këto vite dhe dekadat fundit, kur është rishfaqur dhe njëherë perdja e hekurt, tashmë jo mes vendeve komuniste dhe vendeve të lira, po mes vendeve me sundues që nuk bëjnë zgjedhje të vërteta, nuk kanë demokraci të vërtetë, nuk kanë opozita të vërteta, po bëjnë sikur bëjnë zgjedhje, bëjnë sikur ka demokraci dhe kanë opozita fasad. Këtë donin të bënin dhe me ne. Ta shndronin partin e lëvizjes dhjetorit, ta shndronin forcën që rëzoj komunizmin, forcën që e ribashkoj Shqiprin me perëndimin. Kush tjetër mund të ambar këtë pesh të përgjësi për ndryshimin dhe demokracin përveç partiz demokratikët të Shqipris? Përgjigja është fare qartë. E di një ju, e di unë, e di në Shqiptarët, e di dhe e di Rama. Nda e vlezët e motra, ndonë se ndodhemi përsëri, jo për herë të parë, në një udhkryq, dhe në disa përmasa, një udhkryq, po thujse identik me atët vitit 1991, kur kishim zgjedhje, por jo zgjedhje për Shqipërinë, po kështu i vetëdijshëm është edhe kundështari politik, se masakra zgjedhore që projektoi dhe që përkohësisht ka zënë përfyti vendin, kanë zënë për poshtë demokracinë dhe ka arrestuar ndryshime e shumë pritur për shqiptarët. Kjo gjendje politike është e paqëndrueshme. Në një cikël tre javor kam parë nga ju dhe nga bashkëqytetarët, votues tan apo jo, se si momenteve të para të shokut dhe tronditjes, të mos besimit, njësoj si 91-shin. Për masakrën zgjedhore dhe produktin e saj, tjetërsimin e vullnetit të shqiptarëve, i ka lënë vendi një tjetër ndjesi. Zemrata e njeriu të drejtë për padrejtinë e 25 prillit. Dhe vendosmëria për të mos qëndruar duar kryq. Vendosmëria për të mos e lënë jo thjesht Partinë Demokratike, por Shqipërinë në duart e kësaj pakice plaçkicish. Ndaj sot me të vërtetë ndodhen para jush në këtë gardë brendshme e cila do të finalizohet ditën e diel me procesin e votimit një antar një vot. Por mesazhi kryesor që kam para jush, dhe ai që kam patur para çdo demokrati e çdo demokrate gjatë gjithë këtyre javëve, është se me të vërtetë familjen tonë nuk ka asnjë të tepërt. Se familja jonë është familja vetme e vlerave dhe këtë tregon edhe gara që bëjmë, konkurenca që kemi, debati që bëjmë brenda nesh. Por se s'duhet harrojmë për asnjë sekond të vetme, për asë një qast e në veçanti këto orë drejt të djelës dhe vetë të djelën. Misionin që kemi mbi supe, përgjithsin që kemi, ka shi njëri tjetrit, por mbi gjitha ka shi shqiptarve. Mos të harrojmë për asë një sekund, se qëllimi në final është të largojmë kundështarin e vetëm, armikun e vetëm,
të Shqipërisë, shqiptarëve, demokracisë dhe Partisë Demokratike, regjimin e Edi Ramës, Taulan Ballës dhe bandave tyre. Ndaj kam refuzuar dhe refuzoj ta përdor këtë gardë brendshme për asgjë tjetër përveçse për të bërë bashkë me ju dhe për të mobilizuar gjithë bashku dhe njëherë betejën që është e vetmja rrugë për të përballur dhe për të çmontuar regjimin që kemi përballë. Ndaj ajo që duhet bëjmë është përmes pjesëmarrjes masive të tregojmë forcën tonë, faktin që jo vetëm nuk jemi në gjunjë, po jemi kokë lartë, se betejën e kemi bërë me vlerë dhe janë tjerë njerëz që duhet jenë me kokën poshtë në Peqin, në Elbasan dhe në gjithë Shqipërinë. Për atë që u kanë bërë qytetarëve tyre. Duhet dalim nga kjo betejë me ndjen ndar e jo të çoroditur. Duhet dalim nga kjo betejë të vendosur e të bashkuar siç jemi për të shkuar deri në fund luftës për demokraci. Nuk duhet kemi asnjë iluzion për atë që na pret. Nuk duhet kemi asnjë më dyshje se sakrificat tona, sakrificat tuaja, betejat tona e kanë ndezur tashmë pritshmërinë për ndryshim. Dhe se zhgënjimit, dëshpërimit, mosbesimit për atë që doli nga kutitë e votimit me 25 prill, jo thjesht mes demokratëve, po mes gjithë shqiptarëve, tashmë i kalon vendin zemrimi dhe vendosmëria për ta çuar drejtsinë në vend, për ta çuar hakun tek i Zoti. Për ne demokratët, kjo do të thot pikë spari dhe mbi gjitha që këtë shumicë të madhe shqiptarësh ta organizojmë dhe ta nisim betejë duke i prirë kësaj betejë për objektivin numër 1 që mund të ketë sot Shqipëria, rrëzimin e regjimit. Pa diskutim, vedia për këtë është ABC-ja e gjithçkaje që do të vijojë. Ndërsa mohimi kësaj është një rrugë e paditur, përfundimi i cilës kam frikë se nuk do të ndryshoj shumë nga si motrat që janë zhdukur politikisht, apo zvarriten, apo janë kthyer në fasadat regjimit. Që ta theshtoj më shumë, në qoftë se mohohet masakra elektorale e 25 prillit, jo thjesht shkelet mbi sakrificën tuaj e demokratëve kudo ku janë. Jo thjesht po shtrohen shqiptarët që kanë besuar dhe që na kanë ndjekur. Jo thjesht hidhet poshtë mundi, vetmohimi, me cilin e përballur me shantazhet, me intimidimet, me largimet nga puna. Por shkatërrohet edhe besimi se kjo shoqëri mund ndryshoj përmes vlerave që ne shpalosim. Dhe se vetëm shpresë për ndryshim që nga pra ti jesh po aq i korruptuar, madje më i korruptuar, po aq horr, madje më horr, po aq kriminal, madje më kriminal se Edi Rama dhe shokët e tij. Sigurisht që ne këtë nuk e pranojmë. Nuk ka shqiptar ta pranoj këtë. Ta ngatroj burrërinë, trimërinë, qëndresën përballë padrejtës me horllëkun, harputrinë. Dhe frikacakët e trimëruar me thesin e lekëve në shpinë dhe policinë që në vend që t'i burgoste i ruante. Kush e mohon masakrën e 25 prillit për fatkeq që bie me shkelm kësaj sakrifice? Ne jemi sot mes një gare të brendshme e cila do të finalizohet dielën. Ajo që do të vendosim dielën do të përcaktoj edhe kursin në cilin do të hecim. Siç kam insistuar që mbledhjen e Këshillit Kombëtar dua ta përsërisë edhe këtu. Ne mund të kemi mendime të ndryshme për aspekte të ndryshme të gjithçka që ka ndodhur. Qoftë kuptimin asaj që na ka ndodhur për shkak kundërshtarit, qoftë për shkak përgjegjësive të brendshme tona. Gjithë secili ka lirinë të mendojë dhe të analizojë dhe natyrisht me tërmet qershor të vendosë në bazë të këtij arsyetimi. Për një gjë nuk mund të jemi të ndarë. Për një gjë nuk mund të kemi dy mendime e nuk mund të ulemi në dy karrike. Ose 25 prilli ishte masakrë zgjedhore, ose ishte fitore e Edi Ramës. Në qoftë se pranojmë të dytën, atëherë de facto kemi shkel mbi sakrificën e demokratëve dhe i kemi rënë me shkel gjithçkaje që kemi ndërtuar këto 4 vite. Dhe kjo s'është më e keqja. Më e keqja është që duke pranuar këtë, kemi legjitimuar mënyrat, format e të keqes. Korrupsionin, krimin, harbutrin dhe kemi hapur rrugën një nate pa fund për Shqipërinë dhe shqiptarët. Unë nuk mund ta pranoj këtë. Unë nuk mund pranoj të shkel
mbi sakrificën e demokratëve. Unë nuk mund pranoj ta trajtoj Edi Ramën si një kundërshtar normal politik. Në momentin që ai ka dhunuar dhe shkatëruar të vetmin mekanizëm që njeh demokracia, vullnetin e shumicës. Ndaj përgjigja ime ka qenë dhe mbetet nga detyra e kryetarit Partisë Demokratike prej ditës parë që as e njoh, as nuk e pranoj tjetërsimin e vullnetit shqiptarëve me 25 prill dhe rezultatin e manipuluar të 25 prillit. As e njoh dhe as e pranoj si të ligjshëm as një institucion të dalë nga kjo masakër. Sikundër nuk mund pranoj kurrësi që të bëjmë pjesë e kësaj masakre, duke kapur njërën nga dy duart e Edi Ramës, atë që gjoja shtrim për bashkëpunim, ndërkohë që me dorën tjetër ka intensifikuar goditjen ndaj demokratëve dhe ndaj mbështetësve tanë kudo anë mbanë Shqipërisë. Për mua ka vetëm një rrugë, rruga e betejës totale ndaj atij që i ka shpallur luftë totale Partisë Demokratike, demokratëve, shqiptarëve, Shqipërisë dhe demokracisë. Nuk ka rrugë tjetër. Nuk do të jetë fushë me lule. Po ju e dini fare mirë që asnjë betejë jona, as me të, as me paraardhësit e tij nuk ka qenë fushë me lule. Nuk do ta bëjmë për veten tonë, por do ta bëjmë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Dhe ju dini fare mirë që posa bëm ne s'ka forcë tjetër ta bëj. Unë ju ftoj që me 13 qershor dilni masivisht e të votoni në radhë parë për të treguar qytetarëve të Paskuqanit, Kamzës, Tiranës dhe gjithë Shqipërisë forcën tonë. Ju kërkoj të votoni për të vazhduar betejën se rrugë tjetër nuk ka. As Shqipëria nuk do të zbrazet e të vdes, as demokracia nuk do të marrë fund vetëm 30 vjet pasi ka lindur. Dhe as shqiptarët nuk do të rikthehen në kohët më të errëta të monizmit.